Ishte një ishte vlonjati në kopsht zoologjik. Shkon në kopsht zoologjik me djalin e vogël. Ure, hape çik derën, do futem brenda, tha. Zotri, na vjen shumë keq, tha ai, tha se e di që keni udhëtuar, tha dhe jeni me fëmijë të vogël, por sot e kemi mbyllur, tha sepse ka ndodhur një incident dhe nuk. Ure, hape o, tani të futem brenda, o çfarë incidenti? Unë erdha në anë anës, ti më thua mua incident. O. Po tani nuk mundem më zotri, tha se është diçka e paprecedent që ka ndodhur, po çka ka ndodhur? O, çka? Hape o derën, futem brenda. O zotri, tha ka dalë luani për jashtë, është luani jashtë. Po mirë o hapi se s'ta njeri luani, se më shpëndet. Ore këta me vlonjatët janë pa fund, eh, historitë e vlonjatëve. Po, janë. E di ti që ndaloi polici Luanin, Luanin, vlonjatin. Ndaloi polici vlonjatin i tha, po ti ku shkon me majmun i tha. Ore ça ke i tha, majmun e kam timin i tha. Po si mor zotëri i tha mban majmun tha. Po ça problemi ka tha, tha. Po ku po shkon me majmunin? Po xhiro i tha. Ore çoje majmunin tha në kopsht zoologjik tha, ça mban majmunin mua. Dakord i tha. E merr ai të nesërmen e shikon prap prap me majmun. Ore zotëri i tha, prap me majmun ti tha. E mo e çova dje tha në kopsht zoologjik, sot do shkojmë kinema tha, ça problemi ka.